Ka qenë interesante përmbytjet e kësaj here krahasuar me rastet e tjera. Pse? Mjaftuan vetëm 4 ditë rreshje të lehta dhe 2 ditë me rreshje intensive deri të moderuara, jo shumë intensive, që të përmbytesh jo pak po deri në 4500 hektar tokë. Krahasuar me përmbytjet më përpashme, kjo është një precedent që pak kuptim ka se pse ndodhi kjo përmbytje. Bam shumë vëzhgime për të marrë një përgjigje në fakt, për të në qenë sa më real se çfarë ndodhi. Edhe ajo që vërë të re, që në sistemi në kullus të Lezhës, prej rreth 939 km, përgjigjë kryesor për vadimin e ujrave është Lumi Drin me Lumin Gjadër, me degën e ti Lumin Gjadër. Duke mos pas prurje gjithëvjetore, ka një sensibilizim shumë të madhë biologjik. Kemi një zhvillim shumë të vrullshim të makrofiteve, të bimësisë ujore. Dhe nga kjo zhvillim i vrullshim i bimësisë ujore dhe në disa zona i eutrofikum, pra, që ndodhe paralisht edhe kalbzimi dhe me ardhen e vjeshtës dhe atyre pakreshjeve që bjen gjatë kësaj periudhe në kushtet e ndryshimeve të klimës, vazhdimisht krijohesh një stres që ishte pa mujtun që me ardhen e reshjeve të dimrit të përcjellën në det dhe e humi kapacitetin ujësjellës Lumi Drin. Pra u zvoglu shumë që në aks në gjitha parametrat e ti. Shkaku kryesor i këtyre përmbytjeve është Drini, për arsye se nuk ka kapacitetin ujëheqës që ka pas para ndërprerjes ujrave në vaun e Drinës, pikërisht në tek ura e spafares. Aty është bërë ndërprerja totale e ujrave që në vitin 1967. Po ashtu, kretë zona fushore është mbrojtur nga kanale të ujrave të larta, që mledhin ujrat e prejve dhe ja japin Lumit Drin në segmente ma poshtë. Dhe këto prurje në kushtet kur vegetacioni ose pyllëzimi është varfëruar në mënyrë të tejskajshme, nga ndërhyrja njeriu sigurisht, prerjet e në bote i kapaciteteve ripërtrisit që ka vetë pylli, nuk jenë mirëmajt fare penat malore, dhe sjellja sentimenteve të ngurta në përmjet prejve malore është rritë. Dhe kjo qonë shpesher në një kolaps të infrastrukturës, në dëmtim dhe në rrezikim të urave, në prishje të rrugëve, dhe në një aftësi të madhe të dërgimit të këtyre sedimenteve të ngurta dhe në sistemin kullus. Pra në këtë rast në Lumin Drin, i cili nuk ka rrymë gjithëvjetore që ti përcjelli dhe ti kaloj në bregdet. Fatmirësisht gjatë kësaj periudhe patëm një baticë të ullët dhe nuk u shoqëru me baticë lartë si që ndodhë jo pak, por shpesh në vitet të fundit. Si kur të kishtë ndodhë kjo batic e lartë, naturisht efektet të përmbytjeve do të kishin qenë shumë matë mëdha. Kjo situatë kërkon një rishikim të krej sistemi të kullus, por në mënyrë të veçantë shtratit e Lumit Drin dhe degës e ti të Lumit Gjatër. Dhe e vetëmja zgjidhje që do ta përmirëson të situatën është rivitalizimi i Lumit Drin, që do të thotë risjellja e një sasi prurjeve, në qofë se mesatarisht Lumi Drin që derdhet sot në Shkodër, në tek Lumi Buna, 1.5 km pas i del nga liçeni i Shkodrës, ka një prurje 340 m kub në sekund, për ta rivitalizu, për t'i dhanë pak jetë Lumi Drin, që t'ketë rrymë gjithëvjetore, mjaftojnë 25-30 m kub në sekund. Në kushtet kur Lumi Drin funksionon vetëm si kanal kullus, jo si lum, në mënyrë absolute, është detyrueshme që ka pastrim që të evitohen përmbytje, duhet bëhet një herë në 5 vjet. Edhe më pak, edhe një herë në 3 vjet, në kushtet kur kemi këtë mbushje nga sistemi kullus që dërdh ujrat me prurje të ngurta që ka ai. Era, por programi nuk përfundoi, mos një vit e tjetër. Era po pushtoj studim.
Këta me Covid? Ma fillu një fillu një ramë, për që ja këso. E më unë për një lukë. Në kam qarta. Këtë të dujohën të kalmetit të vetë nejtë që nuk jenë pasruar e gjithë. Që se më shdojë super, në të jetë? Se më s'kishtë dhe dalë. Që është 2002-2003? Arrasë të barë. Yeah.